mund ta konstatojmë lirisht se të gjitha objektivat e parapom për vitin 2019 janë realizuar me sukses. Ne një kemë arrit ato kapacitetet që i kemi pas me mandatin e vjetër në këtë vit kalendarik, po ashtu kemi realizuar tranzicionin e Ministrisë së Mbrojtjes, Shtabit Përgjithshëm, katër komandave sipas organogramit ose sipas strukturës të re, dhe kemi pas rastin që në ditën e Forcës së Sigurisë së Kosovës të shohim të rreshtum të gjitha këto njësi sipas strukturës së re, po ashtu kemi pas rastin që të shohim emblemat e reja, simbolet, flamoj të njësive që vërtet a dit, ka qenë një dit e veçant për të gjithë ne. Pas regrutimit të fundit që kemë pas, kemë arrit që ne të arrisim përqindjen e komunitetit jo shumic në Forcën e Sigurisë Kosovës, kemë arrit të arrisim përqindjen e gjinisë femërore në strukturën e FSK-s, dhe kjo përqindje është për gjininë femërore, dhe më thonë pjesëmarrje në strukturën e FSK-s është 11%, ndërsa komunitetet jo shumic deri në 10%. Forca e Sigurisë Kosovës vazhdon edhe me tutje që tjetë institucioni më i besueshëm në vend, por kësaj radhe me një përqindje të besueshmërisë shumë atë lartë, edhe kjo përqindje e besueshmërisë është me theksume të komunitetet jo shumicë dhe 12%. Kjo e arritur është falë punës tonë, falë angazhimit të gjithë pjestarve të Forcës Sigurisë Kosovës, gjithë stafit, shërbyzve civil, po ashtu edhe falë bashkunimit të shkëllqyrë që kemi me partnerë tonë, me NATO-n, me Shtetet e Bashkuarat e Amerikës, dhe këtë bashkëpunim ne synojmë që në të ardhmen të avancojmë edhe më shumë. Ne e kemi një bashkëpunim shumë të mirë me të gjitha shtetet e rajonit, po në veçanti me shtetet të cilat janë pjesë e NATO-s dhe me ato shtete që synojnë që të antarësohen në NATO. Ma të mbyllën një vetë a si ushtri e Kosovës, që ne kemi pëjt me shej pëjt këtë detë edhe këtë vetë, por që ka mund të them që ne ato objektivat kryesore të Ministrisë Mbrojtjes, por edhe objektivat e Ministrit i kemi realizu me këtë sukses. Dhe këtë sukses është i gjithë ne, është i përbashkët, por merita me madhe është i gjithë atyre ushtarve, nën oficerve që me angazhimin e tyre, me përkushtimin, disiplinën dhe profesionalizmin kemi arrit dhe kemi të kaluar ato të priturat tona që i kemi pas gjatë këtij viti. Çdo proces i tranzicionit i ka dhe sfidat e veta, kemi arrit bashkarisht të i kalojmë dhe do të vazhdojmë punën bazu në mandatin dhe misionin e ri që e kemi pas. Viti jashëm, vitin 2021, fakt jemi të i marë gjitha masat dhe para pregaditjet që pjestarët tonë do t'jenë për kra partnerve tonë që do t'jenë në mision pasurës për herë parë, edhe si Forcë e Sigurisë Kosovës, por edhe si Kosovë, dhe detyra ose aktivitetet regionale qoftë në regionin tonë që do t'jemi pjesë e shumë aktiviteteve qofshin ato ushtrime fushore, por edhe aktivitete ndërshtetnore që do t'kemi edhe këtu në region, por edhe me gjërë, dhe do t'jemi pjesë të gjitha aktiviteteve që do t'ndodhë. Kjo është, prapë dhe më është obligim dhe ndërtim i mardhonjive të mira që i kemi me partnerët tonë, dhe synimin që e përmena ma herët që ne të jemi pjesë e gjitha ushtrive, sikur të gjitha ushtrit moderne që jenë, dhe jemi në rrugë mirë që ne të jemi përkra gjithë partnerëve tonë. Shka që kemi ndërtu dhe rritak të rritë të
Kosovës që shërbejnë sot në forcën e sigurisë të Kosovës. Kjo ka qenë planifikuar.